Kemi dhe noqa të grupin a bashkoj shurupi. Grupin a bashkoj shurupi. Po te kapelja që ke shkryt? Kapelja është ka këtu, Make America Great Again, slogani atë e shumë. Ke papa fare, keve jemë në Genar Tajdini. Êshtë kapelja e bërë në New York. Êshtë bërë enkas. Enkas për të gjë. Ti vazhdojnë këtë të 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 Gjonat njëra, gjonat bukra, te danot si ke. Hajde ti, te danot si pa pa fare. Gjonat njëra, gjonat bukra, te danot si ke. Ku si ka? Danot si! Nuk takojmë i tokë, të bënd tokë e kështu najër.